sa i përket marrëdhënies mes institucioneve dhe përpjekjeve për të kontrolluar politikisht drejtësinë. Rasti i përpjekjes së Edi Ramës për të kapur gjykatën kushtetuese tregon më qartë se kush nuk e do drejtësinë e pavarur. Cili dhe cila forcë ka investuar tash 3 vjet ta kapte ose ta bllokonte reformën e drejtësi. Kush nuk e do gjyqësorin e pavarur, kush nuk e do SPAK-un dhe BKH-n sipas kushtetutës, dhe po kështu ka ekspozuar një nga faktorët kryesor pse jemi në këtë gjendje të rënd politike, ekonomike, sociale, institucionale, kushtetuese, me pasojat të tmerrshme për ekonominë e vendit, për gjithë secilin, për ju dhe familjeve tuaja, dhe me pasoja të përsëritura për futjen e Shqipërisë në Europë. Shkelja e vazhdueshme e kushtetutës, kapja e çdo institucioni, tani nuk është më përjashtimi, por rregulli. Kur ajo me cilën kjo mazhorancë dhe ky kryeminist u përpoqën të shkelnin dhe të dhunonin kushtetutën, të uzurponin kompetencat e një institucionit tjetër, si që është ai presidentit Republikës, në mënyrë që të kapnin një antar të gjykatës kushtetuese që me kushtetut nuk i takon të temrohe as nga Edi Rama, as nga Ardian Dvorani, por nga presidentit Republikës, dhe lehtësia me cilën u munduan të kalojnë këtë, tregon dimensionin e vërtet kriminal të këti plani për kapjen e çdo institucioni. Dhe është, mbi të gjitha, tregusi i paligjshmërisë totale ku noton vendi. Parlament i paligjshëm, me gjoja 122 deputet, nga cilët vetëm 82 kanë mbetur në përputhje me parashikimet kushtetuese, dhe që nga mëngjesi deri në darkë, ose bëjnë teatr me fatet e shqiptarve, ose kalojnë ligje që vjedhin dhe kërdisin xhepat e shqiptarve, grabisin pasuritë dhe pronat e tyre dhe i hapin rrugë pamjeve të tmerrshme, siç janë ato të dhunimit banorëve tek Nazare apo kudo tjetër, ku në vend që ligjit garantoi jetën dhe pronën e tyre, vijnë në lëvizje instrumentat që ligji parashikon të mbrojnë drejtat e qytetarëve për të goditur qytetarët, fëmijët, të moshuarit dhe drejtat e tyre. Në këtë kuadër duhet parë edhe gjithë ky teatr treditor me gjykatën kushtetuese. Edi Rama e kishte jetike kapjen e gjykatës kushtetuese, sepse e dim gjithë që gjykata kushtetuese duhet gjykojë mbi disa çështje shumë të rëndësishme, disa prej tyre urgjente, siç është çështja e 30 qershorit, farsës kriminale 30 qershorit, siç është çështja e iniciativës për të kapur institucionin e presidentit, duke shkarkuar presidentin aktual, sepse kshu i është tekur, mos lër asnjë institucion pa kapur. Por gjykata kushtetuese është një nga kushtet e Bundestagut, pra një nga kushtet e Europës.